Temperaturat e nxehta të ditëve të fundit janë kthyer në një sfidë më vete për sistemin elektroenergjetik. Këtë verë nuk kemi probleme me mungesën e energjisë, por me mbingarkesën e rrjetit për të përballuar vapën përvoluese. Ministri i Energjisë Belinda Balluku bashkë me kompanitë e sektorit apeloi për një menaxhim më të mirë të energjisë këtë ditë. Kemi disponibilitet të plot të sasive energjetike, nuk kemi asnjë problem, na ka ndihmuar moti edhe gjatë muajit qershor. E gjithë sfida, si ju thash, është për sa i përket transmetimit, pra operatorit të transmetimit OST dhe për sa i përket OSHE-s dhe BIA-ve të saj për shërbimin e ofrimit të abonentëve. Edhe në këtë sfidë të re që ka të bëjë me temperaturat dhe me turistët e shumë në Republikën e Shqipërisë, ne duhet bashkëpunojmë, ne besojmë që qytetarët e mirë kuptojnë situatën dhe ata do të jetë kujdesshëm me përdorimin e energjisë. Sipas ministres, janë rreth 1100 punonjës të kompanive energjetike që janë në gatishmëri për problemet e mundshme teknike. E kemi shumë të qartë që këto temperaturat duhen patjetër shoqëruar me përdorimin e kondicionerit dhe gjithçka e tjetër që lehtëson situatën. Megjithatë, ju lutem, eficienca energjetike është ajo çfarë na ndihmoi dhe çfarë na shpëtoi në 2022-shin. Kështu që edhe entitetet private që operojnë në fushën e shërbimeve, hoteleri, restorante e tjerë, por edhe vetë qytetarët, pra individët, abonentët, duhet të jenë shumë të kujdesshëm për të ruajtur sa më shumë energjinë elektrike. Sigurisht do të përdorni atë që është e nevojshme në këto kushte atmosferike, por nga ana tjetër, gjithçka që është e panevojshme nuk duhet përdorur. Një fokus i veçantë do të jetë edhe ligjshmëria e furnizimit me energji për bizneset në zona turistike. Balluku kërkoi drejtuesve rajonal të energjisë rezultate konkrete në uljen e humbjeve dhe rritjen e arkëtimeve, kryesisht rajonit Kukës, Shkodër dhe Burel, që kanë dhe treguesit më të dobët.